Një sulm terrorist ka ndodhur ditën e djeshme në Turqi, gjë që ka trazuar vërtet ujrat edhe të gjithë popullin atje. Komentet kanë qenë të shumta, por për të na dhënë më tepër informacion se realisht për çfarë sulmi bëhet fjalë, çfarë ka ndodhur, cilët persona janë dëmtuar apo cilat kanë qenë reagimet, un kam në një lidhje direkte nga Turqia Fatih Yıldız. Fatih, të përshëndes. Ne do të shohim edhe pamjet, por të lutem nëse mund të na përshkruash ku është zona, çfarë ka ndodhur, cilët kanë qenë ata persona dhe a ka pasur persona të lënduar? Po, ka ndodhur në kryeqytet, në Ankara, fatkeqësia djeshme. Do më thonë, në Tusash, aty ku prodhon dronat, gjithçka që prodhon Turqia, për Ministrinë e Mbrojtjes, gjithë sulmet që janë përgatit, disa herë dhe herën e kaluame djeshme, do më thonë, që ndodhi, sparjar ndodhi në Tusash, në Tijas që quhet anglisht. Përsi për e murë këtë sulmin PKK-ja, do më thonë, devizja terroristave. Ashtu edhe si që shifni ju videon terroristat para dere, me taksit kanë zbrite dhe pas në kanë shpurti bomba, kanë vrarë, do më thonë, 4-5 persona brenda dhe jashtë objektit, kurse 2 ose 3 terrorista kanë vdekë. Kështu për momentin e kam këto informata, të gjithë kemi befasuar me këtë lajmin pse ka ndodhur edhe si që ka ndodhur, por fatkeqësinë e madhe nuk ka ndodhur tjetër, sepse s'kanë mujtur me në mbrenda, sepse të dera të sashit ka ndodhur këtë që. Okej, ne jemi duke ndjekur edhe pamjet, regjami vendosni dhe njëherë ju lutem pamjet e të gjithë, po themi, sulmit të ndodhur në afërsi, vetëm 50 km larg kryeqytetit të Ankaras, sulmit terrorist që ka goditur selinë e kompanisë turke të hapësirës ajrore dhe mbrojtjes Tusas pas ditën e djeshme. Si që thash, vetëm 50 km larg kryeqytetit të Ankaras. Nga sulmi, fatkeqësisht, kanë mbetur të vdekur 5 persona, si dhe janë plagosur 22 persona të tjerë. I pari që ka njoftuar për rastin, ka qenë ministri i brëndshëm i Turqisë, i cili e cilësoi këto një sulm terrorist. Pamjet janë regjistruar, ato që ndoqët më herët, nga kamerat e sigurisë dhe tregojnë momentet kur terroristët kanë hyrë në ndërtesë me armë në duar dhe çanta në shpinë. Janë neutralizuar pas disa orës shkëmbimi zjarri me policinë, ndërsa strehoheshin në selinë e kompanisë turke të hapësirës ajrore dhe mbrojtëse. Fatih, a ka ndonjë lloj informacioni se me çfarë mund të ketë pasur lidhje, mund të ketë lidhje me lindjen e mes, me atë që po ndodh atje, mund të jenë persona të cilët mund të rrëfehen se kush i ka dërguar, si janë gjasat, premisat, çfarë thot vetë ministri brëndshëm apo policia aty? Po, dyshimet janë edhe lidhje me lindin e mesme, por PKK janë mërë përsipër edhe dyshimet ma shumë ishin për PKK-n. Pasi që kam baru, do me thonë, situata, gati 3-4 orë ka pasur ngrirjet internetit për dezinformat, në Twitter, në Instagram edhe në Facebook, vetëm WhatsApp edhe Viber i ka punu sa kam informata. Gjithashtu edhe pastaj, Ministria Mbrojtës ka marrë vendim vendet e terroristëve për kës ka sulmuar me linijin ajror, gjatë mbrëmjes dheri natën, do me thënë dheri ka ora 2 të natës. Për momentin informatë sakta si që janë, 90% sulmi ka ndodhër nga anë për kës, po normalisht që ato nuk janë individe ose që mund bëjnë diçka, po sigurisht kanë lidhje me disa shtete ose urdhra që kanë marrë prej shkaku këtyre temave të lindjes mesme mes Izraelit edhe Palestinës, sepse e dimi se Republika e Turqisë është me Palestinën për çdo hap, edhe kurse Izraeli për momentin e ka kundërshtar Republikën e Turqisë për në vitet e fundit që ndodhin këto fatkeqësisë dhe masakrat që ka bërë Izraeli. Dyshohet edhe prej Mossadit, por nuk ka për momentin informata, po PKK-ja e mërë përsi për gjithçka. Pra pak a shumë dyshimet kryesore, po themi, edhe pse nuk janë të vërtetuar a 100%, mund të kenë të bëjnë me lindjen e mesme dhe konkretisht me Izraelin. Kjo është ideja. Kjo për shkak të mbështetjes që Turqia është duke treguar për ato që po ndodh në Palestinë. Madje Erdogan edhe kur ishte në Tiranë tha se kjo ishte një pikë ku nuk binte dakord me kryeministrin Rama për mbështetjen që Shqipëria i jep Izraelit dhe e shitet papranueshme dhe duhej ta shitesh Shqipërinë në përkraje të asaj që ndodh në Palestinë më shumë sesa për Izraelin. Kjo për të qartësuar ata që na ndjekin për qëndrimet që kanë dy shtetet pak a shumë. Tani un dua të pyes, a ka terror në Turqi? A janë njerëzit të frikësuar? Si e ke ndjerë
situatën, komentet edhe në studio televizive, edhe nga ajo që ti she në përditshmëri? Po, fakt, kjo është sulmi terrorizëm, do më thëmë, PKK-ja është levizje terroristave dhe sulmin pasi që e ka marë për si për PKK-ja dhe si pas ulimtime me Ministrinë së Brëmshme, është sulmi terrorizëm, normalisht që janë frikësuar njerëzit, faza ulimtimit kam baruar, ngrirje internetit pas orës 9 që zë mbramis kam baruar, do më thëmë, njerëzit kanë filluar të hinë në internet pa problem. Normal, si cilë njerë person, individ, kemi frikë prej terrorit, po këto fatkeqësit PKK-s prej viteve 1984 kanë filluar edhe ende vazhdojnë, edhe është fatkeqësia më e madhe PKK-ja financohet nga shteteve perëndimore. Kuptoj, vetë Erdogan ka pasur komente? Është shfaqur të flasë për këtë, apo vetëm ministri i brendshëm? Po, ma shumë komente ka pasur do më thëmë ministri i brendshëm, ministri i mbrojtjes, kryetar kuvendit, në gjithashtu edhe Erdogani për qëndrushmërinë e shtetit. Pra për të dhënë siguri popullit, po thua? Pra, sigurin për popullit, që jemi gati për gjithë shka, ka folur shkurtimisht. Ka ndikim tek njerëzit, komente të këti loj, apo ka ndikim në rritjen e frikës kur shojnë pamjet, apo gjithë shka tjetër? Jo, kanë, do më thonë, këto kanë ndodhur edhe ndoshtë të fatkesisht kanë më ndodhë sërish, po shtetit Turk, të Republika Turqisë, për momentin është gati e ushtarë për shkujtë. Fatih, se kur shojnë videot, do i lutesh regjistë më aksente dhe njërë nga filimi, momentin kur nisë sulmi, që ta komentoj pak me ty, sa persona kanë qënë, se ne në video shojnë vetëm dy, shojnë një zonjë, në mos nga bojë është zonjë, apo jo? Para videos e kini në X, në Twitter, do më thonë, zbresim prej taksit. A, oke, janë matë taksin e verda të pas, po, se duket. Sa persona janë? Edhe ai taksisti, edhe taksisti vdicë, shak shpërtimit bombës. Oke. Po, rojtartë, disa rojtartë. Të lutë, ma shpjegu pak rrugën, do me thënë, kanë ardhur me taksi atje, por taksisti nuk ka pasur lidhje me këta persona. Sa veta ishin? Jo, s'ka pasur thjesht si uftarë. Ka marë edhe kja është dera kërësor të sashit. Nuk është, do me thonë, s'kanë mujtur me irë mbrenda, po është jashtë, por fatkesish kanë vdekur njerëzit edhe janë plagosur mbi 20 persona. Sa veta ishin këta persona që kryen akti, se vetëm 2 duken të kjo video? Po, në video janë 2, në Twitter edhe në, do me thonë, X, shifën 4-4 persona. 4 janë, 4 persona. Nuk kam informata. Janë këta me çanta, pra edhe me armatime. Personi, a e ka eksplodu vetën ose e ka vënë bombën dikun, por atë për momentin nuk kam informata. Vetëm një zonjë duket të këtë video dhe kam përshtypjen janë 3 djemë të tjerët, apo jo? Po, në videoja atje kemi vetëm një zonjë edhe një burë, që hinë edhe mbrenda pas ta i luftojnë, do më thonë. Ka pas është këmim zjarë, po? Po, zjarë, se edhe ushtarë kanë qenë mbrenda dhe pas ta i këto kanë vdekur. Taksisti që ka shpërtimit ka vdekur, edhe 2-3 persona për mbrenda, rojtartë edhe një pëntore. Sa ka zjatur shkëmimi zjarit dheri sa janë ndaluar nga forcat policore? Një orë gjysë. Një orë kanë qëndruar të mbyllur brënda, që t'jem korekte me termin në Tusas. Kjo është godina. Qëfar përfajson kjo godina? Po përfajson, do më thonë, jo vetëm bajraktarin, si që din të gjithë bota, po këtu prodhot, do më thonë, dronë, aeroplane, tjere, do më thonë, për ma shumë për mbrojtën e shtetit. Pra nuk është zgjedhur rastësisht, po themi, godina? Si? Nuk është zgjedhur rastësisht, godina? Nuk ka qenë godinë rastësore, ka pasur një qëllim? Asnjëherë, po qëllimisht. Mos ndoshta ti e the më herët që mund të ketë lidhje edhe, po hamendsohet, nga Mosadi, Izraeli, e të tjerë detajet të këti loj. Mos ndoshta ka lidhje dhe me faktin se Turqia shpeshherë është zotuar për të ndihmuar me armatime vendet që janë duke u goditur nga ana e Izraelit. Se dhe vëndi ku ata kanë zgjedhur të shkojnë për të kryer aktin terrorist, është vëndi ku realizohen këta armatime? Jo, fatkesisht edhe ka ndodhë tani sulmi terrorist, po Izraelin e pengon edhe pavarësia Turqisë në nivel e mbrojtës, do më thonë, si për aeroplane, për helikoptere, për drone. Pra që nuk i ka nevojën, po themi, Izraelit apo s'ku tjetër? Se deri fri kemi marë prej shtetëve perëndimore edhe prej Izraelit, kurse tani nuk e konë menan ato që Turqia me prodhët diçka të tilë, edhe për këtë gjë dhe si që ta ti, do më thonë, shka konflikteve mes, do më thonë, lufta, nuk ashtë luft, po Izrael e sulmon edhe banë masakrë në Palestinë e Gaza, edhe shka katyreve kanë dikim, unë e mendoj që mbi 90% kanë dikim edhe Mosadi.
për këtë gjë. Dëme materiale ka pasur, sepse ti se aty realizohen, njihet shumë si Jo, realizusi kjo beraktarve, është shumë por vendi madhe, është shumë vendi madhe. është një hapësirë shumë e madhe, Da, pra ata kanë qëndruar vetëm në një pjesë të godinës, në një nga po, dhomat hyrëse. pjesa hyrëse është, atje është faza parë kontrollimit, pastaj ke fazën e dytë kontrollimit, pastaj futesh brenda me furgona dhe lëvizje, kam qenë disa atje dhe nuk ka diçka të dëm Ata kishin brenda bomba, materiale. qëllimi i tyre ishte të shpërthenin të gjithë godinën apo të çfarë? Jo, më brenda me hinda është për inxhinierët, sigurisht kanë pasur. Pra, qëllimi ka qenë të eliminojnë inxhinierët, jo që të shpërthenin godinën, sepse godina është shumë e madhe, Jo, po se është ai bombën që ka shpërthyer, nuk ka shtaj një shpërthim të gjithë godinën të zhdukën. Kanë shansa të bëjnë dy persona, por sigurisht kanë pasur qëllimet kryesore me inxhinierët, Pesë sepse personat kanë që kanë ndodhur humbur edhe jetën disa. punonin atje? Dy ose tre janë rojtarë, një person po atje punon, edhe taksisti. Edhe taksisi që i shoqëroi që i çoi për aty, e Po. kuptoj. Çfarë pritet të ndodhë në vim? Do të ketë një shtim të masave të sigurisë? Është bërë ndonjë njoftim nga ministri i Brendshëm? Por tani nuk ka ndonjë informat edhe shkaku që dje kanë marrë sigurisht të hapat më serioze pasi që e kanë grirë internetin në rjetin social. Tani me ndështë në ditët në vjem do mirën vendimet dhe do shpanë informatet në Kam dhe për një media. pyetje të fundit. Personat të cilët kryen aktin janë të gjithë të ndaluar, janë të gjallë, janë vrarë gjatë Vetëm shkëmbimit të një zjarrit? kam bëjtur gjallë. Vetëm njëri prej tyre kam mbetur i gjallë Po, po, dhe kam po. përshtypjen do merret në pyetje të tjera me rast si funksionojnë Sigurisht, procedurat sigurisht, në sigurisht. Turqi. Falenderoj shumë. Po. Edhe të Faleminderit përshëndes. gjithashtu. Faleminderit. Mirë, shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.